çkanë se del taravari i dyti, a ta mund krejt qëtë argument që e the, nëse del i dyti mas VMRO-s, a del, dhe më thonë, nëse del para BDI-s si kandidat, çka do të thoshit nëse del? Po në mënyrë hipotetike nuk do të përgjigje, po nuk del. Mirë, a do të thosh që ke gabu? Nëse deli dyti edhe kanë mendu në qatë fort. Edhe qëfar në qofë se deli dyti? Qëfar në qofë se... Del që është kundër kandidati VMRO-s. E para nuk del. E para nuk deli dyti. Nuk del. Po në qofë se del, është përsëri loja e VMRO-s. Unë thash, interesi i VMRO-s është që në round të parë të kryohet diference madhe me LSDM-n. Mirë. Nëse s'do të ishte loje VMRO-s, dhe të rrisë numrat e deputetëve për vetë. Kush do të mund të kuptoni esencën? Kush do të mund të ishte sipas Ziadinit, analizës së Ziadin Selës, kush do të mund të ishte kandidat për president? Sepse ju duhet me që po hym në detajet vogla. Apo? Tani ja jeni e njohur për deklaratën e Christian Mickovskit, kryetarit të VMRO-s, i cili diku në 14 ose 15 janar në një intervist, në mënyrë shumë publike, deklaron dhe thot, më mbani për fjale, registroni deklaratën të cilën e japë, se Alianca për Shqiptarit do ndahet